Turizmi është një sektor që mund të siguroj Shqipërisë një rritje të konsiderueshme ekonomike, nisur nga pozita geografike dhe veçanërisht duke marrë në konsiderat resurset natyrore të vendit tonë. Një Shqipëri e bukur me peisazhe mbreslënëse nga veriu në jug, nga lindja në perëndim, me alpe e ndet pa eksploruara mirë, me lumenjtë egër, liqenet natyrave nga më të ndryshmet, dhe mbi të gjitha me një vijë bregdetare të konsiderueshme dhe me atraksione fantastike. Mirë po, ky sektor ndër vite ka qenë i paorganizuar, informal, pa infrastrukturën e duhur. Një infrastrukturë në fakt e përmirësuar jo pa kur vjen puna tek rrugët, zhvillimi rural, energjia, ujë, kanalizime dhe të tjerë. Mirë po, sot, po kaq e rëndësishme për qenë konkurues në një treg as pak të lehtë, është cilësia e shërbimeve dhe strukturat akomoduese. Kjo është pikërisht ajo që bën diferencën dhe çon këtë sektor në vendin ton, drejt ofertës eritare, sikurse e bëjnë mjaft vendet e tjera, si Turqia, Greqia, Kroacia apo Mali i Zi. Në funksion të kësaj strategjie që thith veçanërisht turistët e lehtar, ata të Europës perëndimore, Concord Investment dhe Edilal kanë qenë në pararojen e nevojës që kishte tregu për të sjellë një ofertë re turistike, ato të rezidencave dhe fshatrave turistike. I fundit investimi Concord Investment paralelisht me San Pietro Resort në Gjirin e Larzit është edhe kompleksi fantastik i vilave në Arameras, pika më e afërt me ishullin e Korfuzit. Një plazh i mrekullueshëm me rër të imët dhe gurë të çdo lloj ngjyre që plotësojnë tablon joniane me blunë theksuar të detit të Ksamilit. Një oaz qetësie rrethuar nga kurora e një pylli të dendur me një shumë llojshmëri pemësh dhe bimësh mesdhetare. Akomodimi me shërbim të plot, dekori dhe komoditeti jashtëzakonshëm që ofrojnë vilat individuale, bashkë me aksesin në plazhin e dedikuar privat, plotësojnë puzzle-in në një ofertë joshëse në perlën tonë më jugore. E duke qëndruar tek turizmi elitar, Concord Investment në funksion të këtij modeli po ndërton në palas, në një nga zonat më të bukura të Shqipërisë, një kompleks turistik, San Nicolas, i cili sikurse e beson vetë kompania, do të sjellë një vizion të ri në turizëm dhe në mënyrën e jetesës luksoze. I gjithë ky investim shumë i madh, i integruar edhe me Marina Oricum, një hapësirë në gjirin e bukur të Vlorës, e vetmja në vendin tonë që ofron ankurimin e jahtëve dhe barkave me standarde të larta. Marina Oricum ka aktualisht një kapacitet prej 200 vendesh ankurimi, që pritet të dyfishohen në muaj dhe vitet në vazhdim. Ka një pozicion të jetë strategjik, pasi me një jahtë mund të lundrosh në ujrat e detit Adriatik dhe detit Jon. Investimi i Concord Investment synon të ndikojë në mënyrë të drejtë për drejtë në zhvillimin e ekonomisë blu në vendin tonë, pjesës e cilës është edhe turizmi nautik. Ajo është marina e vetme profesionale në vendin tonë me shërbime sipas standardeve ndërkombëtare dhe objektivi i grupit investitor është krijimi një modeli suksesi të qëndrueshëm për të gjithë zonën. Turistët elitar që vizitojnë Marina Oricum me barka dhe jahtet e tyre natyrisht mund të joshen edhe nga pozicioni strategjik i saj, pasi nga aty lehtësisht mund të vizitohen atraksionet të tjera të rëndësishme turistike, si parku kombëtari i Llogoras, gadishulli i Karaborunit, Sazani, por edhe deri Palasa e Dërmiu, që fal tunelit të Llogaras do të jenë së shpejti vetëm 20 minuta larg. Në këtë mënyrë, turizmi detar merr një tjetër dimension, duke ofruar mundësi dhe duke dhënë siguri për zhvillim të qëndrueshëm ekonomik në dekadat që vijnë.